Në shkrimin e shenjtë, mësimi i Zotit na vjen në forma të ndryshme. Shpesh herë na flet me paraboli, me enigma, që ndoshta të duhet edhe të shpjegohen. Dhe për këtë kemi shpjegimin e etërve të kishës, që kanë shpjeguar çdo pjesë e çdo fjalë të ungjillit. Ungjilli i sotëm është shumë i thjeshtë, dhe gjithë mund ta kuptojnë. Është i drejtë. Dhe meqense është shumë i thjeshtë, nganjëherë ne nuk e zbatojmë. E vërtetat janë gjithmonë të thjeshta, por ne shpeshherë nuk i zbatojmë sepse duam t'i ngatërrojmë. Gënjeshtra është e ngatëruar. E vërteta gjithmonë është e thjeshtë. Prandaj kur kanë pyetur njëherë një shenjë dhe i kanë thënë, pse është kaq vështirë që të jetohet sipas mësimeve të ungjillit, ai u përgjigj, është shumë e thjeshtë, sepse është i thjeshtë. Dhe mësimi i sotëm është një nga mësimet më të thjeshta, po nga të thella të Zotit tonë Jezu Krisht. Nuk është thjesht një mësim, është një tregim i rrugës së jetës, se si ne duhet jetojmë. Fillimisht Zoti na thotë që bëni të tjerëve atë që ju doni të tjerët të bëjnë tek ju. Nuk ka gjë më të thjeshtë se sa kjo për ta ditur. E megjithatë ne nuk e bëjmë. Dëshirojmë që të tjerët na lavdërojnë, por të tjerët ne nuk i lavdërojmë. Duam që të tjerët na ndihmojnë, por ne nuk i ndihmojmë të tjerët. Duam që njerëzit e tjerët na respektojnë, por ne nuk i respektojmë ata të tjerët, sepse nëse do i donim ata si veten tonë, nuk do bënim gjëra kundër tyre. Ja të gjithë njerëzit që shpifin, përhapin, thashë theme, përgojojnë të tjerët, e gjithë shumë gjëra tjera që mund të bëjnë, nuk i duan ata. Për vete nuk e duan. Asnjë nuk do që të shpifet, asnjë nuk do që të përgojohet. E megjithatë ne vazhdojmë dhe i përgojojmë dhe i shpifim njerëzit e tjerë. Nëse do ndjekim mësimin e Zotit, nuk do e bëjmë këtë gjë. A nëse do bëje kjo nga gjithë njerëzit, bota do ishte në paqe, nuk do kishte sherrë dhe konflikte. Sa konflikte janë krijuar pikërisht nga shpifjet dhe nga thëshëthemet, janë shkatruar familje, janë prishur miqësira, inate të ndryshme, mërira. Duke ndjekur mësimin e Zotit, ne mësojmë rrugën e vërtet drejt Perëndis. Prandaj dhe duhet i vëmë veshin këtyre fjalëve e t'i mbajmë gjithmonë në zemrën tonë, sepse nuk mjafton vetëm thjesht të dëgjojmë, por duhet edhe t'i zbatojmë. Nuk do drejtësohet dëgjuesi i ligjit, shkruan Shën Pavli, po zbatuesi i tij. Dhe ne nuk drejtësohemi vetëm thjesht duke i dëgjuar, por nëse do i ruajmë në zemrën tonë. Prandaj dhe Zoti thot, lum ata thot që dëgjojnë fjalën time dhe i ruajnë në zemrën e tyre. Prandaj dhe jemi thirrur të ruajmë këto fjalë, e të zbatojmë në jetën tonë përditshme, e jeta jonë do bëhet një jetë paqësore. E Zoti vazhdon akoma më tej. Thot, nëse ju i bëni të mirë njerëzve të tjerë që ju bëjnë dhe juve të mirë, çfarë hiri keni? Edhe mëkatarët sillen në njëjtën formë. Nëse ju doni ata që ju duan, edhe mëkatarët bëjnë të njëjtën gjë. Edhe hajdutët e duan njëri tjetrin, edhe vrasësit shpeshherë kërkojnë miqësi me njëri tjetrin. Çfarë hiri keni, thot? E nëse ju jepni uha atyre që keni shpresë për t'i marrë, çfarë hiri keni? Të gjithë e bëjnë këtë gjë. Por thot, doni, thot, armiqtë tuaj. Jepni atje ku s'keni shpresë më për të marrë, e do quheni bijtë të lartit. Gjëja më e lartë që mund të ketë njeri është pikërisht që quhet biri i të lartit, që quhet biri i Perëndis. Por këto nuk janë shumë lehtë, sepse zemrat tona nuk janë shumë të pastra. Nëse nuk pastrohet zemra, ne nuk mund t'i duam të tjerët. Jo armiq, po ne s'mund duam as miq. Ja shikoni sot në botën e sotme, njerëzit jo vetëm që si duan armiq, po shpeshherë sherrri është brenda familjeve. Edhe brenda familjeve nuk kanë dashuri kundër njëri tjetrit, sepse gjithse kush mendon që është më i mirë dhe ai tjetri ka bërë padrejtësi dhe jo ky. Shën Vasili i Madh thotë këtë fjalë. Nëse dëgjoni dikë që ka shpifur kundër teje, ose ka thënë gjëra që s'janë vërteta, ose të ka marrë sende që janë të tuat, mos u në zëmëro për një herë, thot. Po shiko tek ai njeriu mos gjen disa gjëra të mira. A nëse do e shohësh me gjaktotësi, ndoshta do fillosh të kuptosh që ndoshta si më i mirë se ai mund të jetë më i mirë se ty. Çdo njeri është krijuar sipas ikonës Perëndis. E çdo njeri e ka këtë ikonë brenda vetes tij. Shën Joani Krishtatit bën një sugjerim shumë të bukur dhe një metaforë shumë të bukur. E keni parë, thot, kërkuesit e arit që marrin atë sitën
dhe mblidhen atje baltë, gurë, nuk përqendrohen tek balta, as tek gurët, as tek rëra, po kërkojnë atë pjesë të vogël ari dhe kur e gjejnë atë gëzohen. E njëjta gjë duhet të jetë sjellja jonë me njerëzit që ne mendojmë gabim. Fillojmë të kërkojmë atë arin që ndodhet brenda tyre, se brenda çdo njeriu është ikona e Perëndis. Të gjithë jemi krijuar sipas ikonës së Perëndis. Ne nuk kemi as më të mençur se Zoti, as nuk kemi dashuri më të madhe se Zoti. Përse Zoti i do të gjithë, të drejtët dhe të padrejtët. I do të mëshirshëm dhe ata që janë të mëshirshëm. I don ata që bëjnë vepra të mira, përsëri i fal dhe ata që kanë vepra të këqija, sepse Zoti shef brenda nesh pikërisht ikonën. Edhe shenjtorët i donin gjithë njerëzit sepse shikonin në çdo njeri ikonën e Perëndis. E shikonin sepse i kishin sytë e pastër. Dhe i kishin sytë e pastër nga që kishin mendjen dhe zemrën të pastër. Nëse do fillojmë pastrohemi e të shikojmë gjërat ashtu siç janë, do fillojmë të duam gjithë njerëzit e tjerë. Ata njerëz që arrin duan dhe armiqtë e tyre janë bërë të ngjashëm me Perëndin. Kujtojeni atë historinë që ju kam treguar vazhdimisht për Shën Paisin e Madh, ku lutej për një armik të tij. E Zoti mbas sa kohësh i thotë që je bërë ngjashëm me mua. Dashuria që është në shpirt nuk mund të jetë e copëzuar. Nëse duam një palë e nuk duam palën tjetër, dashuria nuk është e plotë. Ai që do i do të gjithë. E nëse kemi urrëtie për një palë, urrëtia është në shpirtin tonë, mund të shtrihet drejt të gjithëve. Prandaj prishen kaq shumë shpejt miqësitë, sepse ka mërira dhe inate. Zoti sot ne na thot pikërisht i largojmë këto gjëra. E të kemi fuqinë të duam edhe armiqtë tanë. Ti duam gjithë njerëzit, sido që të jenë ata. Ne nuk jemi gjykatësi, sepse shpesh herë për gjëra që kritikojmë tjerët, ne i bëjmë edhe vetë. Po kur i bëjmë vetë na duken shumë të lehta, shumë shpejt e falim veten tonë, ndërsa tjerët nuk i falim. Dhe ata njerëz që nuk i falin të tjerët, janë ata njerëz që bëjnë po njësoj si ata. Shenjtorët që nuk bëjnë si ata e falin me shumë lehtësi, sepse zemra e tyre është e pastër. Prandaj dhe ungjilli sotëm është një hartë jete. Nëse do ndjekim të hartën, do takojmë Perëndin. Dhe zemra jonë do pastrohet, e gjithë shpirti dhe trupi ynë do ndriçohet. Zoti na i thot këtë sepse na do. Ju përmenda pak në një predikim tjetër që Zoti thot të fjalë, unë atë që dua e qertoj. Çfarë do thot kjo gjë? Nëse ne i duam realisht njerëzit, padyshim që dhe do i mësojmë edhe do i qertojmë. Nëse nuk i qertojmë ata duke rënë gremin, nuk i duam ata. Është tjetër qertimi i Zotit e tjetër është ti urresh njerëzit e tjerë. Ne shpeshherë i qertojmë sepse i urrejmë, jo sepse i duam. Nëse do i duam, do i qertojmë ato me dashuri, e do i qertojmë ato me kujdes shumë të madh, që ata dhe ata të shpëtojnë dhe të mësojnë. Dhe Zoti në fund fare na thotë jeni të mëshirshëm, si Ati juaj është i mëshirshëm. Nëse ne nuk jemi të mëshirshëm me tjerët, a Zoti nuk do jetë i mëshirshëm me ne? Zoti është i mëshirshëm, nuk bën drejtësi shpeshherë me ne. Shëni Saksiriani provokonte nxënësit e tij dhe i thonte: ju mendoni që Zoti është i drejtë? Ata përgjigjeshin po. Ai thonte jo, ato shtangeshin. Si mos jetë Zoti i drejtë? Dhe vazhdonte shenjti duke thënë këto fjalë: nëse Zoti do ishte i drejtë, unë dhe ju do ishim tani në ferr. Zoti është zëmërdhëmshur. A nëse Zoti është zëmërdhëmshur, na fal ne, dhe ne duhet i falim njerëzit e tjerë që kanë bërë dëme, kanë thënë fjalë që s'duhet i thonë, na kanë poshtëruar e gjithçka tjetër që mund të kenë bën. Nëse ngrihemi mbi ato, jemi ne që fitojmë. Nëse ne mbushemi me zëmrim e me mëri, nuk fitojmë ne, ka fituar i ligu. Së pari, duke nxitur atë për të shpifur, për të thashëtheme, për të bërë keq të tjerëve, e së dyti duke u bërë edhe ne si ata. Një njeri që mbledh zëmrime në zemrën e tij është larg Zotit. Aty ku është Zoti është gjithmonë dashuria dhe paqja. Të gjithë ne jemi mëkatar, asnjëri nuk ka. Ne vim kish ose jemi drejt, pse jemi mëkatar për të shëruar. Është një histori shumë e bukur nga Jerën Dikoja, dhe thohet që një vëlla në manastir bëri një mëkat shumë të madh. Zakonisht thohet vetëm kaq, nuk shpjegohet mëkati se çfarë bëri. Dhe igumeni e përzuri nga kisha. I tha del jashtë nga kisha dhe mos të vish më këtu në manastir. Dhe ai kokë ulur filloi të dilte. Mbas ti filloi të dilte Shën Visarioni i Madh, një nga
etrit shpirtëror më të mëdhej të shkretirës. Dhe kur e panët e duke ecur për dal nga kisha, i thot igumeni, Aba, ku po shkon kështu? Dhe i përgjigjit e thot, po dal nga kisha, gjërsa nuk lejohen më mëkatarët. Dhe igumeni u pendua e ktheu dhe atë vllajën tjetër. Shenjtorët e shikonin veten në këtë formë, nuk i gjikonin të tjerët. Sa më shumë gjikojmë veten të tjerët, aq më shumë e rrësojmë mendjen tonë. E sa më shumë i falim të tjerët, aq më shumë e ndriçojmë mendjen dhe shpirtin tonë. Prandaj mësimi i sotëm është kaq i rëndësishëm. Mundohuni ta lexoni dhe kur të shkoni në shtëpi, dhe të keni gjithmonë ato fjalë në mendjen tonë, sepse ato fjalë do na ndriçojnë rrugën e jetës tonë. Si thot psalmisti, fjalët e tua, o Zot, janë kandil në këmbët e mia. Gjë që do thot në udhëtimin e jetës tonë, nëse nuk do kemi fjalën e Zotit, do rrëzohemi. Vetëm duke pasur dritën e fjalëve të Perëndis, ne mund të ndriçohemi dhe udhëtimi jonë do bëhet i paqët e do mbushet me gëzim e dashuri. Mundohuni të gjithë, unë, ju e gjithë secili tjetër, që këto fjalë të jenë busulla e jetës tonë, sepse vetëm këto fjalë të Zotit, që janë fjalë jete, mund na japin jetën e vërtetë edhe jetën plot dritë. Amin.